Zonja dhe zotrin, përshëndetje, unë jam Eneda Ndoci dhe do të jemi së bashku në këtë hapësirë të intervistës. Me mua në studio është bashkuar ish-deputeti i Partisë Demokratike zoti Gerti Bogdani. Mirëserdhe zoti Bogdani. Mirësevgjeta. Si fillim zoti Bogdani, do të nis pak me apelin nga ana e ambasadores amerikane në Tiranë, një jurikim në lidhje me përfshirjen në listat e kandidatëve në palët politike të personave që janë të kriminalizuar. Ju si e shihni këtë? Një apel shumë i rëndësishëm, vjen në një moment shumë të rëndësishëm, sepse paka shumë është koha ku partitë politike janë duke përpiluar listat. Është një apel që kryesisht i shkon në Partitë Socialiste, majorancës dhe forcat e të majta, sepse janë ato që futën kriminalët në parlament dhe veshën kriminalët me mantelin e deputetit apo kryetarëve të bashkive, siç e ka treguar dhe vitet e fundit, dhe ishte Partia Demokratike ajo që kërkoi ligjin e dekriminalizimit dhe arriti të realizojë ligjin e dekriminalizimit, gjë që pastroi disa prej tyre, jo të gjithë, por disa kryetarë bashkisë, disa deputetë të Kuvendit të Shqipërisë. Kështu që është një apel në kohën e durë dhe është një mesazh i durë. Unë shpresoj që të ketë vesh të hapur për ta dëgjuar një gjë të tillë, dhe gjithashtu shpresoj që të ketë dhe veprime të tjera nga ana e ambasadores, jo thjesht në çështje apeli, por dhe veprime konkrete, pra jo thjesht deklarata publike, por dhe veprime konkrete me krerët e partive, në këtë rast më e rëndësishme do ishte me kreun e majorancës, sepse ai është i ditur tashmë që kriminalëve u hapi vend në politikën shqiptare. Shpresoj që kjo të realizohet nga partitë politike, sepse ndryshe vota e shqiptarëve do vazhdonte të deformohej dhe shqiptarët nuk do ishin të mirë përfaqësuar në kuvend. Gjithashtu shpresoj që ato njerëz që ligji i dekriminalizimit i ka kapur më përpara mos lejohen të kandidohen nga KQZ-ja. Pse ky apel nga ana e ambasadores pikërisht në këto momente, duke qenë se tashmë janë shpallur le të themi edhe kryetarët e disa qarqeve në disa zona të vendit për të dyja partitë? Sepse pavarësisht arrogancës që i vesh pushteti, pavarësisht lidhjes së ngushtë që ka me krimin, sidomos kreu i Partisë Socialiste, nuk është aq arrogancë ti vendosi njerëzit drejtues të listave. Pra drejtuesit njerëzit e inkriminuar asnjëherë nuk janë në top listë sepse do ja bënin mu shumë të madhe. Por zakonisht shihen në radhët e poshtme të listave dhe ky është momenti që po diskutohen pjesa tjetër e listave për deputet, pra përbërja tjetër e listave për deputet përveç përfaqësuesve të parë listës që janë përfaqësuesit politik në qarqe. Kështu ky është fiks momenti i dur. Nuk do kishte sens, do ishte totalisht absurd dhe pase ose një karshillik shumë i madh, jo vetëm ndaj ambasadës amerikane, por edhe ndaj shqiptarëve, që njerëz me background kriminal apo njerëz të inkriminuar të vendoseshin pase edhe në kryet listës përveç se thjesht në listë. Qartë, zoti Bogdani, ju përmendët pak edhe përgjimet e antimafias italiane, tashmë të publikuara ekskluzivisht nga televizioni ju. Do doja të dija pak një koment tuaj në lidhje me atë çfarë ka ndodhur, gjithashtu edhe reagimet nga ne kryeministrit apo edhe mos reagimet e kryetarit të bashkisë si Tiranë, pra rajon Velia, në lidhje me gjithë këtë situatë, këtë panoramë që në fakt ka krijuar një debat i jashtëzakonshëm jo vetëm politik, por edhe publik. Kryetari i bashkisë duke i bërë bisht pyetjeve të gazetarëve të Ora News-it me të gjitha për të dhe gazetarëve të tjerë tregon që ka një implikim të drejtë për drejtë apo ka një ndjenjë faji. Minimalisht duhet të ishte shprehur për këtë gjë. Ai bëri disa deklarata kanë përshtyer në fillimet e veta ku u mundua ta ironizonte gjën, duke thënë që janë zhurmë fushate, do nxjerrin shok shkolle me Escobarin, pastaj tha ne jemi të përgjegjshëm për ato që japim leje, por nuk din se çfarë bëjnë njerëzit më pas me lejet e pallateve që jep bashkia, gjë që është një gënjeshtër e madhe dhe absurde, sepse bashkia ka për detyrë ta ndjekë lejen e ndërtimit nga fillimi deri në fund dhe më pastaj u munduan ta ridikulizojnë duke thënë që Ndrangheta ka hapur vetëm një dyqan rrobash në Tiranë. Ndërkohë që nga ana tjetër Adriatikut në Itali faktet janë shumë të rënda dhe flasin shumë ndryshe. Personi në fjalë që është implikuar drejt për drejt në Tiranë i kanë gjetur rreth disa qindra milion euro cash. Pra tregon që realisht ka pasur një sasi parash për të pastruar dhe fatkeqësisht kam përshtypjen që këto para janë duke u pastruar tashmë në Shqipëri. Mjafto të ktheni kokën në çdo cep të Tiranës, ku çdo lulishte apo çdo këndlorash apo çdo cep mes pallateve sot është kthyer në pallat. Çdo hapësirë e përbashkët sot është kthyer në pallat. Pra gjej cep e hidh beton. Kemi qendrën historike të Tiranës që është mbushur tashmë me pallate. Ushqem teatri kombëtar vetëm për të mbushur me pallate. Ke kullën tek Sahati që po e zhduk Sahatin dhe po e zhduk identitetin Tiranës dhe kam përshtypjen që rrezikon edhe xhamin e Tembeut, pra një simbol të rëndësishëm qytetit Tiranës. Pse? Sepse Ndrangheta apo mafia të tjera apo oligarkë të tjerë brenda Shqipërisë duan të pastrojnë paratë. Si me firma për lejen e ndërtimit, pra firmat hedhura drejt për drejt nga kryetari i bashkisë.
nëpërmjet njerëzve, si ai që del nëpër përgjime, Niku, që në këtë rast mund të jetë besniku biznesmeni apo mazniku në kryetari I bashkisë, hajta gjejmë ose hajta gjej prokuroria. Sot parat pastrohen në Tiranë. Çmimi I ndërtimeve tregon që parat janë duke pastruar në Tiranë, sepse ke kullat në qendër të Tiranës kanë përshtypjen që çmimi për metër katror nuk bie në 3.000-4.000 euro për metër katror. Por më thonë një shqiptar të ndershëm që punon gjithë vitin, ku mund të gjej parat për të bler një apartament të tillë apo një kull të tillë. Kjo tregon që ata që ndërtojnë nuk duan të ndërtojnë dhe të shesin, pra të fitojnë. Ata që ndërtojnë duan të ndërtojnë dhe të pastrojnë. Është një raport besoj I revistës Monitor që tregon që 1.6 miliard euro janë të pajustifikuara nga firmat e ndërtimit si burim I financimit për ndërtimet në Tiranë. Dhe jam I bindur që një pjesë e këtyre 1.6 miliard euro pa diskutim që janë disa qindra milion euro të ndragetës italiane. Sado që ta ridikulizoj kryeministja apo sado që t'i bëj bisht përgjigjeve kryetari I bashkisë. Dhe një gjë doja të thoja që kryeministin vend që t'i thot spakut që boll me këtë çështje sepse ky italiani ka hapur vetëm një dyqan rrobash në Tiranë dhe ti thot gazetarëve ju nëse keni prova dilni investigoni duhet të bënte të kundërtën. Duhet I thoshte spakut dilni dhe investigoni dhe spaku duhet kishte hapur një investigim për këtë çështje siç duhet të ndodhi në raste të tilla sepse është shumë I madh zullumi dhe në shtetin italian po bëhet zhurmë shumë e madhe sepse aksioni antimafias është shumë I madh. Por në Shqipëri duket nëse Itali janë mafioz, Shqipëri që e kanë njerëz të ndershëm. E njëjta gjë me Eko Tiranën, ku nëse mbani mend ende sot e kësaj dite nuk është zbardhur vdekja e Ardit Gjoklaj dhe nuk ka asnjë përgjegjës qoftë nga kompania, qoftë nga bashkia, ku babzia e mafias veriut italianë në të rast nuk ishte e jugut italianë, I mori jetën një të riu tek landfilli I Sharës. Dhe në këtë rast italianët, kryetari I bashkisë në Itali ka dhënë dorëheqjen dhe italianët dalin mafioz, ndërsa partnerët shqiptarë gjithmonë na dalin të ndershëm. Ky është një handicap shumë I madh dhe një problem shumë I madh. Për këtë gjë duhet ta bëj prokuroria shqiptare sepse nuk mund vinë të vinë prangat italianët këtyre politikanëve tan këtu. Në qartë, zoti Bogdani, në fakt në kuadër të këtyre përgjimeve dhe gjithë le themi bujës së madhe që është bërë gjatë këtyre ditëve mendoni se është koincidencë pikërisht apeli ditën e sotme nga ana ambasadores amerikane? Pa diskutim që po, sepse njerëz të tillë jo thjesht janë pranë pushtetit, por njerëz të tillë tentojnë të hynë edhe në pushtet. Pra njerëz që deri dje pastronin parat nëpërmjet pushtetit, para 4-5 vitesh apo 6 vitesh, u veshën me mantelin e politikanit, pra u bën deputet, u bën kryetar bashkie nga Partia Socialiste dhe nga Edi Rama. Që këta njerëz pastaj i pastrojnë më mirë parat e tyre. Kështu pa diskutim që ky apel besoj vjen edhe në këtë kuadër, megjithëse besoj që është më I drejtë për drejtë për çështjen e personave me të kaluar kriminale të njohur, siç është ka qenë rasti disa rasteve disa individëve më parë. Kështu që në këtë rast thjesht shton besoj peshë në këtë argument. Por apeli I saj edhe një herë duhet theksuar shumë I rëndësishëm, ka një gjë interesante që në apelin e saj ajo I bëri thirrje jo thjesht kryetarëve të partive politike, por I bëri thirrje edhe qytetarëve shqiptar. Sepse në fund ditës janë qytetarët shqiptar ata që votojnë. Pra nëse Edi Rama vendos që një kriminal ta kandidojë për deputet në X zonë apo në X qytet, atëherë qytetarët shqiptar duhet të jenë nëse ky njeri është I papërgjegjshëm dhe e kandidon, atëherë qytetarët shqiptar duhet të jenë përgjegjshëm dhe mos bien pre e kriminalit, pavarësisht se shumë e vështirë, pavarësisht se gjendja ekonomike është shumë e rënuar dhe josh janë këtë rast mund ishte shumë e madhe, por janë ata në fund ditës që kanë forcën e votës. Megjithatë, siç e thash pak më parë, shpresoj që apeli I ambasadores Kim mos mbetet thjesht në këtë deklaratë publike, por të vazhdojë edhe më tej në takimet që ajo ka të drejtë për drejta me kryetarët e partive. Në qartë. Zoti Bogdani, në fakt, në një situatë të tillë, kur tashmë jemi 3 muaj para zgjedhjeve parlamentare, fokusi kryesor është tek prezantimi I programeve nga secila parti politike. Konkretisht, Partia Demokratike ka një sër planësh, le themi, dhe projektësh, por pyetja që qëndron në këtë moment është se ku do t'i gjejë gjithë këto para? E vërtet dhe kjo është një pjesë, një pyetje që propaganda qeveritare është munduar të ngrejë me shumë zell këto ditët e fundit, sidomos për taksën 9% bëhet fjalë në këtë rast, dhe thonë ku do t'i gjej parat Partia Demokratike apo Zoti Basha, kryeministër, për të bërë një gjë të tillë. Është shumë e thjeshtë. Dy janë burimet kryesore nga të cilat do gjejë. E para janë PPP-t, dhe parat që shteti I ka dhënë një grushtit vogël oligarkësh, pra janë parat të gjithë këto qindra milion euro që kanë shkuar në dorën e një grupi të vogël njerëzish, janë këto lekë që
të shtohen buxhetit të shtetit dhe në këtë rast rikuperojnë taksën 9%. Nga ana tjetër është abuzimi që është bërë me tendera dhe korrupsioni galopant. Kam përshtypjen në mos gaboj me shifrën, kontrolli i lartë i shtetit ka nxjerrë rreth 1.2 miliard lek, pra rreth 1.2 miliard euro abuzime me tenderat publik. Pse? Sepse kemi tendera ku merr pjesë vetëm një kompani dhe fiton me çmimin maksimal. Pra është hequr gara. Dhe këtu tregon që ka abuzim. Pra këto abuzime shërbejnë gjithashtu për të mbuluar anën financiare të kësaj pjesë të programit. Por nga ana tjetër, është shumë e qartë, nuk ka pse të bëj fantazi zoti Rama, nuk ka pse të thotë që gjërat tilla nuk funksionojnë. Taksa e shesh funksionoi para 8 vitesh shumë mirë. Në qeverisjen e vitit 2005, Partia Demokratike kishte një taksë të shesh prej 10%. Në këtë rast është 9%, por diferenca nuk është shumë e madhe. Dhe çfarë tregoi taksa e shesh prej 10%? Buxheti i shtetit u shumë fishua. Pse? Sepse baza e tatim paguesve u zgjerua, pra rriti formalitetin në ekonomi. Bizneset deklarohen më shumë dhe deklarohen në mënyrë më të drejtë dhe më të pastër dhe janë të lumtur që të paguajnë një 9% dhe s'ka pse të fshehin paratë e tyre për të rikuperuar paratë që do të ndryshe do të paguajnë nga taksa aktuale që ka qeveria. Pra bizneset kanë më shumë para në fund të ditës për veten e tyre, por dhe individët kanë më shumë para, sepse nuk është vetëm 9% i shesht për bizneset, por është 9% i shesht për taksën tatimin e fitimit për çdo individ. Që tregon çdo individ, çdo i punësuar do të ketë më shumë para në xhepin e tij, pra do të konsumojë më shumë. Pra ekonomia vjet më shumë lëvizje. Por edhe një herë për ta thjeshtuar, 9% tregon do të funksionojë sepse ka funksionuar më parë, ka qenë shumë i suksesshëm në rritjen e buxhetit të shtetit dhe në rritjen ekonomike të Shqipërisë nga viti 2005 deri në vitin 2013, dhe dy burimet e tjera janë PPP-t, ku qindra milion euro i kanë shkuar një grupi të vogël oligarkësh pranë pushtetit, dhe abuzimet me tendera që kjo qeveri ka bërë dhe ka abuzuar me paratë e qytetarëve shqiptar. Pra, çfarë do të lloj gjë që thotë zoti Rama apo propaganda apo kjo pyetje që po mundohen ta bëjnë me të madhe, përgjigjen e ka shumë të thjeshtë në këtë rast. I qartë. Në fakt, një tjetër shqetësim në Shqipëri dhe një problematikë shumë e madhe në fakt është edhe largimi masiv i të rinjve, por jo vetëm, edhe intelektualve që në fakt kanë zgjedhur të largohen nga ky vend për shkak të mos përputhjeve të interesave të tyre apo gjithçka tjetër në mënyrë së të vështirë të jetuarit në vendin tonë. Në 2005 Berisha ka patur një program, pra ka ardhur në pushtet me një program të tillë për të rikthyer trurin në Shqipëri. Konkretisht, çfarë po bën Partia Demokratike në këto momente, do ta ketë si prioritet këtë gjë? Pa diskutim që po, dhe radhët e partisë, dhe këtë e tregon që me personat që kanë radhët e saj, me personat që merren me programin, me personat që do të jenë në listën e kandidatëve për deputet, besoj dhe në personat që do të merren me zbatimin e programit. Zoti Basha është një prej tyre, pjesë e kthimit të trurit, le të themi, sepse është pikërisht krijimi i Komitetit të Orientimit Politikave në 2005, ku një numër i madh intelektualë është rriju bashkangjitën Partisë Demokratike, kështu duke qenë që është nga një background i tillë vet, pa diskutim që e ka një vokacion të tillë dhe vet. Dhe synimi kryesor sot i Partisë Demokratike është që shqiptarët mos të ikin nga Shqipëria, sepse janë shqiptarët ato që do ta bëjnë Shqipërinë dhe jo sirianët që mundohet sjelli Edi Rama. Një nga arsyet pse shqiptarët ikin është mungesa e shpresës përveç kushteve bazë. Dhe kushtet bazë kanë fjalën këtu duke filluar që nga shëndetësia, që nga kontrolli i ushqimeve, cilësisë ushqime, arsimi e kështu me radhë. Dhe po ikin njerëz që kanë familje të reja, pra njerëz që janë me fëmijë të vegjël. Pse? Sepse mendojnë për të ardhmen e fëmijëve të tyre. Këto gjëra do ndryshojnë. Ana tjetër pse ikin njerëzit? Ikin edhe nga ana ekonomike. Sot Shqipëri i paguan dritat më shumë se gjithë vendet e rajonit dhe disa vendet e Europës, paguan naftën më shumë se sa pjesa më e madhe e vendeve europiane. Dhe pjesë e programit ekonomik Partisë Demokratike është që në ditën 1, një nga gjërat që do të ndryshojë, pra nëse 25 prill Partia Demokratike fiton dhe në javën e parë qeshorit merr mandatin të shtatorit, merr mandatin për të qeverisur sepse parlamenti duhet mbylli procedurat e tij. Ditën e parë që do të jetë qeveri, çmimin e naftës nuk do të paguajmë 1600 lek, 1700 lek saç është sot, po minimalisht do të paguash 1400 lek, 1500 lek, sepse do të heqin taksë të padrejtë që është rreth 240 lek të vjetra. E kështu me radhë. Pra, dhe ana ekonomike dhe fuqizimi i ekonomisë shqiptare do të jetë ajo që do t'i bëjë njerëzit që duan të vazhdojnë të jetojnë këtu, pavarësisht të gjithë vështirësive, dhe hap pas hapi ta ndërtojmë këtë vend. Në qartë, zoti Bogdani, më njëherë pas prezentimit të projektit nga ana e Partisë Demokratike, ka patur edhe një reagim nga kryeministri i vendit, zoti Edi Rama, në një farë forme duke ironizuar edhe projektin që ka patur më herët Partia Demokratike, pra për tramvajin e Tiranës në kohën kur krye bashkia kishte zoti Lulzim Basha. Ku mbeti ai projekt? Është një pyetje që në fakt
ka shumë interes, përpos fakti që ndodhemi një situatë shumë çuditshme edhe në Tiranë për shkak të trafikut. Ka shumë projekte të bashkisë asaj kohe që u bllokuan nga zoti Rama në momentin që mori drejtimin e qeverisë në 2013-ën, kështu që zoti Rama pyetjen do t'ia bëj vetes, por problemi tjetër është që më mirë një tramvaj i munguar sesa një Tiranë sot e mbytur nga betoni dhe e mbytur në trafik sepse rrugët në vend që të hapen rrugë të reja bllokojnë rrugët e vjetra për ndërtuar pallate. Por me sa duket kjo është ajo që zoti Rama do të bëjë dhe kryetari i bashkisë duan të bëjnë së bashku sepse pastrojnë para, siç e tregon investigimi i antimafias. Kështu në këtë rast ironitë e zotit Rama nuk i vlen më asnjë shqiptar. Dhe kam përshtypjen një njeriu që i ka dështuar shqiptarët në 8 vite me radhë, i ka dështuar jo vetëm premtimet që i ka bërë, sepse ishin prallla me mbret që ditën 1 që i tha pavarësisht se një pjesë e mirë e njerëzve i besuan dhe e votuan për atë gjë, por i ka dështuar në çdo gjë të mundshme. Zoti Rama ka treguar që në 8 vjet nuk ka ditur të bëjë asnjë punë mirë, nuk ka një sukses le të themi, për cilin të krenohet në këto 8 vite qeverisje, t'ju marrë një premtim shumë çuditshëm, jo më larg se dje po e diskutonin me disa aktivistë Partisë Demokratike nga qyteti i Vlorës. Tha jemi shumë të lumtur tha sepse me mandatin e tretë po e fitoi Edi Rama tha do bëhemi me 3 aeroporte. Një për vajtje thënë, një për ardje dhe një ta kemi për kusur në xhep, sepse çdo mandat i ka premtuar nga një aeroport. Pra i bëri aeroport Vlorës mandatin e parë, i bëri aeroport Vlorës mandatin e dytë, tani i thotë do jo bëj prapë aeroport mandatin e tretë. Pra një njerëz që dështon në çdo gjë që thotë. Ajo e vetmja gjë që i ka mbetur është ironia. Po dhe ironi nuk do të vazhdoj ta bëj përgjatë, i kanë mbetur vetëm rreth 90 ditë për ta bërë. I qartë, zoti Bogdani gjë gjithë kësaj kohë ka patur një debat jashtëzakonshëm politik sa i përket ndryshimeve në kodin e zgjedhor. Nuk e di se si mendoni ju se si do të implementohet elektronika i gjatë këtyre zgjedhjeve për të patur një proces sa më të pastër, le të themi. Është për të parë dhe shumë e rëndësishme që të jetë ky implementim pilot të jetë i suksesshëm, sepse një kod zgjedhor ku votohet individët, jo thjesht partitë, pavarësisht se nuk janë lista të hapura siç u proklamua me të madhe, ka një teknikalitet shumë të vështirë në numrimin dhe në ndarjen e votave dhe të mandateve, kështu që një numrim elektronik do ta thjeshtonte shumë më tepër këtë gjë. Unë shpresoj që implementimi pilot të jetë sa më i suksesshëm, pavarësisht është në Korçë, në Fier apo në Tiranë, sepse Partia Socialiste, Partia Demokratike kanë rënë besoj dakord për Fierin, po janë duke diskutuar për çështjen e Korçës apo Tiranës. Shpresoj që të jetë sa më saktë, që vota e qytetarëve shqiptar të jetë e lexuar drejt, pra mos kemi më vjedhje në numrim të vota, mos kemi më shtrembrim në rezultate apo në tabelat e rezultateve. Dhe më pas le të shkojmë drejt një hapi më tej mbasi në të ardhmen për të pasur lista komplet të hapura ku qytetarët shqiptar votojnë atë që duan të shohin në parlament, jo atë që do kryetari i partisë të shohin në parlament. Një problem të madh ka ky kod zgjedhor, që besoj duke u nisur nga reagimet e qytetarëve shqiptar, nga sondazhet e fundit, por dhe nga kontaktet e drejt për drejta në teren, nuk do bëjë një diferencë madhe, ndryshe do e kishte bërë, është heqja e koalicioneve parazgjedhore. Pra është si një patëricë e fundit që zoti Rama ka tentuar për të mbajtur veten në pushtet, por pa e kuptuar që një godinë në momentin që ka filluar të rrëzohet, sado shkopinj të vesh për ta mbajtur, ajo fundin e kanë në tokë, pra rrëzimi është i pa evitueshëm nga ana fizike. Megjithatë, është për të parë se si nga ana teknike dhe matematikore do të bëhet ndarja e mandateve në bazë të rezultatit. Dhe nëse mund dalim në një pikë duke u kujtuar nga analogjia e rrëzimit të godinës, sot për shkakun kemi u bë dimri i dytë që qindra familje shqiptare, mira qytetarë shqiptar, e kalojnë ende në tenda, në çadra apo në kontenier pas tërmetit. Një dështim tjetër i kësaj qeverie. Pavarësisht se dalin her pas here bëjnë fushat, sidomos kryetari i Bashkisë Tiranës me çelësa në dorë, duke treguar sikur po bën lëmosh, jo sikur po bën detyrën për ato pak familje ku kanë ndërtuar shtëpinë, po me qindra familje, me mira qytetarë shqiptar, ende janë sot në mes të shiut, në mes të ftohtit. Pse? Sepse kjo qeveri ka dështuar të ndërtojë shtëpiat pas tërmetit. E qartë. Zoti Bogdani, ju keni qenë edhe kreu njësisë bashkiake nr. 10 në Tiranë. Nuk e di nëse keni menduar ndonjëherë që të kandidoni përballë kryebashkiakut aktual, pra Erion Veljajt? Është interesante pyetje. Partia Demokratike në procesin që bëri për propozimet për përfaqësuesit në kuvendin e Shqipërisë, paralelisht kishte edhe propozimet për kandidat mundshëm për Bashkinë e Tiranës. Dhe unë jam mirënjohës strukturës Partisë Demokratike që në një masë shumë madhe e propozoi emrin tim për këtë gjë.
është diçka që mbetet vendosi Partia Demokratike në të ardhmen, por nëse do të kërkohet ta bëjë një gjë të tillë, jo thjesht kundra zotit Velie, sepse besoj që për momentin është kandidati më i dobët që mund të ketë Partia Socialiste përballë, është njeriu që ka dështuar më shumë nga gjithë qytetarët e Tiranës, dhe po të merrim duke rreshtuar dështimet e tij, kam përshtypjen do duhet një intervistë tjetër, por kushdo qoftë përballë, nëse është Velie akoma më mirë. E qartë. Në fakt, zoti Bogdani, do doja të ndalesha pak edhe tek sondazhet që janë bërë ndonë të jemi 3 muaj për zgjedhjeve dhe është tente herët për të folur. Konkretisht, Radio Televizioni Ora ka bërë një sondazh në bashkëpunim me Antonio Noton. Nuk e di se si e keni parë ju këto sondazh, por edhe të medjave të tjera. Sondazhi Ora Newsit ka treguar ndër vite që është një sondazh që e gjen rezultatin në kokë. Dhe kur na ka pëlqyer dhe kur s'na ka pëlqyer. Me një marzh shumë të vogël. Me një marzh shumë të vogël, abim që është marzhi normal statistikor matematikor. Problemi është që në këtë rast, ose gjëja e mirë në këtë rast, është që sondazhi Ora Newsit tregon opozitën fituese të zgjedhjeve të 2017-s, të 2021-shit. Pra sondazhi Ora Newsit i përkon me ndjesitë që kanë qytetarët shqiptar sot, përkon me realitetin që kanë qytetarët shqiptar sot. I pëlqen si pëlqen zoti Rama apo përfaqësuesit e Partisë Socialiste, ky është realiteti sot. 25 prill zoti Rama merr notën 4 për keq qeverisjen e këtyre 8 viteve. E qartë. Zoti Bogdani, të falenderoj shumë që ishe me mua në këtë intervistë. Faleminderit juve. Kemi ardhur në fund të kësaj besede, ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë, mirë takofshim.